Unë, zotri, nuk akuzohem për korupcion. E qartë, pa tjetër, po ne Po, po flasim për... po tjetë e qartë mos e thua e kështu si që thua. Jo, jo, unë nuk unë të thash përgjësi për tuaj, zotë me diu. Unë Thash, akuzohem a mendoni që ka përgjësi shtabi i përgjithshëm në këtë aferë korupcion apo jo? Kjo është pyetja. Nuk është korrupsion, nuk është korrupsion. Zotri, edhe një herë. Zotri, unë po ju them mënyrën si funksionon Ministria e Mbrojtjes, qëllimi që ka pas Ministria e Mbrojtjes. Unë nuk jam as gjyqtar, as prokuror. Unë di them që kam bërë detyrën time si ministër. Analizën e përgjegjësive e ka institucioni gjykatës dhe i prokurorisë. Është bërë një gjyq për këtë, dhe jo për krahthyer. Është bërë për autoritetet më të larta ushtarake. Unë nuk po përcaktoj përgjegjësitë e tyre. Por ju duhet dini edhe një tjetër, ndryshe nga ministritë e tjera. Ministria e Mbrojtjes funksionon me dy struktura. Struktura e shtabit përgjithshëm që është ushtarake dhe struktura civile. Ministri i Mbrojtjes është civil. Në rregullën e funksionimit të Ministrisë së Mbrojtjes është kur ministri nxjerr një urdhër të përgatitur nga stafi i tij civil apo ushtarak. Është detyrimi i zbatimit të këtij urdhri nga dhe nëse adreson zbatimin e urdhrit në strukturat ushtarake, këto struktura kanë detyrimin për të bërë urdhra dhe udhëzimet përkatëse për ta detajuar procesin. Po. Siç deklaron sot edhe zoti Ferro, i cili ishte një nga ekspertët e vjetër të armatim municionit. Nuk di deri tani zoti Denis apo edhe një tjetër që në njërit këtë ngritur kishën e përgjësiset këtë tënë që më tha ministri që duhet bësh këtë apo duhet bësh atë. Unë jo, si ministrë përgjë kam respektuar mendimin e ekspertve civil dhe ekspertve ushtarak. Ky ka qenë detyrimi im. Okay. Zotë me diu, kam dhe i pyetje që lidhet në fakt me atë që fa ndodhi pas kësaj kontrate fishekësh, që si që tam nuk pati asë një incident, të lutem. Një fjali e pas taj pyet. Jo, jo, ok. Unë duhet të respektoj për çështjet ushtarake, mendimin e këshiltarëve të mi ushtarak, që është shefi i shtabit përgjithshëm dhe komandantët e forcave. Komisioni i kategorizimit i cili përbëhet nga ushtarakët më të lartë të armatim municionit. Dhe këtë kam bërë. As kam shtyr njeri, as kam përcaktuar kalibër, as kam dhënë kalibër. Biles po ju them një tjetër, në komision e parë të çmimeve është përjashtuar një municion se pretendoi që dilej më mirë në uzinat ushtarake që ishte kalibri 37 mm. Po ti ishte ashtu, ministri, do si shtoni ju që pas ka pas interes, do shtynde që të merë dhe këtë kalibër tjetër, apo jo? Ja?